Kandidati i Donald Trump për postin e zëvendës presidentit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, J.D. Vance, i ka kërkuar presidentit Biden t'i bëjë një nder vendit duke u dorëhequr. Sipas tij, ata që kërkojnë nga Biden vetëm largimin nga gara pa u larguar nga detyra, janë të përfshirë në një nivel absurdi dhe cinizmi. Të gjithë ata që i bëjnë thirrje Joe Bidenit të tërhiqet nga kandidimi pa i bërë thirrje gjithashtu të jap dorëheqjen nga presidenca, janë të përfshirë në një nivel absurd cinizmi. Nëse nuk mund të vraposh, nuk mund të shërbesh. Ai duhet të jap dorëheqjen tani, shkroi Vance në rrjetin social X. Ndërkaq Joe Biden ka bërë thirrje për bashkim të partisë, për ta mposhtur ato që e quajti vizioni i errët, që përfaqëson kundërshtari i tij politik, ish presidenti Donald Trump. Komentet e Biden vinë përballë trysnisë të demokratëve në nivelet më të larta që po kërkojnë nga ai të largohet nga gara presidenciale dhe të hap rrugë për emërimin e një kandidati të ri.